kanë lënë nderuar të mësipus. Në këtë aktualitet un do t'i rikthem edhe një herë asaj listës së PD-s. Kanë gjallë shumë diskutime, janë hequr shumë miqtë min që un kam punuar, kam ndarë si asipatozi me shokë me ashtu, por në fund fundit çfarë do të kishte bërë Ulrich Zimbasta në njësoj do ta kishin kontestuar. Nëse do ta kishte vënë Josefin Rrapalli, do kishin thënë pse vuri. Nëse do ta kishte vënë Ridvan Bodën, do kishin thënë pse vuri. Un kisha zotin Edmond Spahu a ditë jubilista, kam folur me të, kam diskutuar gjerë gjatë. Gjithsesi, kjo është një betejë elektorale, ja kemi dhënë Partinë Demokratike njeriu, i cili duhet t'ia dalë mban. Me lëndhelmuesin luftarake, pa lëndhelmuesin luftarake, ai duhet t'ia dalë mban. Unë kam ftuar në studio një prej ikonave të persekucionit politik shqiptar, zoti Simon Miraha, më semë në studio. Faleminderit për ftesën, mirë se jeni gjetur. Edhe një persekutuar tjetër, po në krahun tjetër nga Koca e Thellë, nga Maliqi i Thellë, kujtimohet, më semë në studio. Unë do ta filloj me ju, zoti Simon. Ka ndodhur në mitingun e Partisë Demokratike një gjë 140 protestues gati kanë ngjuetur nga gazi lotësielës. Zakonisht këto lloj bombash me gaz lotësielës me shenja këtu i ka policia, sepse është e vështirë që një qytetar të gjej. Një komentë shkurtë për këtë. Unë dje jam vënë dini mbas televizionit. Për mu besoj se për këdo është i pa imaginushme gjatë një mitingu i kuj do qoftë ajo, qoftë i Partisë Socialiste apo i Partisë Demokratike, i Djatës apo i Smak. Përkëdhish bomba lëtësuse, është e pa paradmushme, është e pa imaginushme, me gjithë atë përmendimin tim duhet lanë organeve përkatëse që të merren me hetimin e kësaj dhe përgjecit venë para drejtësisë. Takë, kërë komentë. Në zëtë Simon, unë i besoj logikës tënde, i besoj pjekurisë tënde, fjallës tënde, unë duaj një komentë për listën e Partisë Demokratike. Të shti lista ka dalë, unë do t'japë mendimin tim, nuk jam këtu në rolin e kritizerit, por si një person që i përket mentalitetit dhe spektrit të gjatë, Padyshim. Unë kam kontestimin tim, po si thash lista ka nevoj për mështetit. Përfundimisht lista ka nevoj për mështetit. Ta shti unë dhe t'jap kontestimin tim. Do t'a filloj për sa kohë lista do dali nga gjipi kryetarit, do ketë kontestime nga elektorati vetë. E para. E dyta, Partia Demokratike, si pas mendimit tim, duke qenë partia e parë opozitare, nuk kanë pse të imponohen partit e tjera, qoftë kjo republikane apo agrare, duke thënë, ka që deputet se përgjëse, i ka. Dy, dhe nga të 10 deputet nga partit e parë. Ashtu dhe, dhe ne, dhe ne, me gjithë konsideratën që kam, qoftë për Zotin Mediu, qoftë për Zotin Duka, qoftë për Zotin Noka, e të tjera. Partia Demokratike, si pas mendimit tim, duhet kishtë një dalë vetë, dhe ato të shohin se sa mundësi kanë, sa elektorat kanë, pastaj dhe të bëhen aleancat. Një kosisht njëhen dhe aleancat para zgjedhore, nuk është që njëhen. Dhe nuk ka dhe shumë aleancat, kjo është. Pikrisht, dhe jemi dëshmitar që aleancat edhe në kanik. Dhe ke fjallu për nërdo, në Po Nardi, po nga Partia Republikane ka një. Në liceu, Aqilje Basani, dhe një ata ka të tjerë. Kështu që menimi im është kjo që Partia Demokratike duhet të ishte dalë vetëm dhe mos të imponohen partitë e tjerë. Unë të zemë se, duke visi me në kujtimi, Zoti Basha ka komisura të sakrifit që bërë këto parti dhe që bërë të gjithë këta në raport me qëndërës në qabës, sepse ata nuk registruan për shkatë Lurzim Basha, se Partia Demokratike. Si e komentë? Në këtë rast do të komentoj një këshu këtë rezultat të listave të publikuara dhe tashme të futura në gare. Është fakt, të që nuk mund të kontestojmë. Por duke ditur formulin e legislacionit për të garuar partit politike më vete ose në koalicion, ato për afatin kohër që u përcaktua e ka përzyhen atë mundësi, dhe mëse nuk mund të bëhen asë koalicione dhe asgjë. Në këto kushte, Partisë Demokratike, si duket, i mbeti vetëm një alternativë të fut alatët që kontribuan në gjatë kësaj kohë,
t'i futën në siglin e vetë, në një farë konfederatës, për të maksimizuar votat. Në lidhje me listat, pastaj mund të ketë kontestime nga më të ndryshme. Unë do të pyes zotin Simon. Në lidhje me Shkodrën, me zotë, kemi dy sembull. Unë kam një Elena që ishte në lidhje me Arnold, edhe pse jam prestuar, po të shkoj në zonën e tyre, ata thonë ne me PD-n, s'është subjekt jam me sistemin e deputetëve të kanë veçar, ne a dihen. Kemi edhe një problem tjetër. Kemi listën e Shkodrës zotin zonën e Elena Topalli, por kemi zotin Ramit Çoba që është drejtë, sepse nuk është i sigurt. Faleminderit për sugjerimin. Në lidhje me zonjën Topalli, unë mendoj që ka gabuar. Ka senator për jetë, do partim dhe. Shiko, zonja Topalli, përveç profilit të saj, politikë dhe kontributit të saj, është një familje me reputacion në Shkodër, qoftë nga jati saj, qoftë edhe nga Fisi Topalli, ku ajo është e martume. Nuk do të harrojmë që zonja Topalli ka një status të veçantë nga deputetet e tjerë. Si Astrid Patozi, si Zoti Bode, ka një status të veçantë. Këta kanë qenë, Zoti Patozi ka qenë në kryetar, zonja Topalli ka qenë në kryetare. Zoti Bode ka qenë sekretari për kishën. Nuk është të thënë që këta të jenë ministra nëse vinë qeveri, por jo të përjashtohen nga politika. Zoti Patozi është, si pas mendimit tim, është zëri më elekuent, më intelektual, më gjatëftoft, më i arsyetueshëm i parlamentit. Po kështu kontribute ka Zoti Bode, po kështu zonja Topalli, Shkodra, ne e dim që ka qenë dhe si është sot. Pra, të përjashtohen këta nga politika, mendoj që ka gabim. Sepse me një herë ka pas reagime për në Shkodër, për zonjën Topalli, po kështu edhe për zotin Çoba. Zoti Çoba deklaron se nuk është pyet për vendosjen e tij në listë. Po mos harrojmë se zoti Çoba është kryetari i partisë Shkodrës, i cili fitoi bashkinë e Shkodrës. Pa, ka një kontribut të madh në fitoren e kësaj. Ai duhet të ishte, përderisa ju e vendosni në listë, duhet të ishte paktën i dytë në listë. Duhet të ishte fitues në listë. Jo vendosja e tetë. Skepse e vendos. Përse do ta vendos? Kur i ka marrë Shkodra 8 deputet? Si ka marrë asnjëherë? Pra, kjo është kontestimi që të mund. Me gjithatë lista si stash ka marrë fund, ajo ka nevojë për mbështetje. Edhe unë mendoj që edhe zonja Topalli s'ka edhe zonja Topalli në rast që zonja Topalli do të shkëdhan vetë dorëheqjen për shkak të konfliktit që ka me kryetarin është e pranueshme, por jo kryetari ta heqin. Megjithatë zonja Topalli asnjëherë nuk ka deklaruar që është jashtë PD-s. Ajo është mbrana PD-s, do jetë mbrana PD-s, do japi kontributin për PD. Ashtu si që jam, edhe unë e tjerë që i përkasin mentalitetit të jaspan, bashkësisht këtë testimeve që i kemi. Se rrimë të këtë koqa, kemi Valentina Duka, kemi Saliani, kemi Hoxholli, kemi Balla, pasaj kemi dhe Zotin Man, 5, të sigur. Unë në për listën e, në përgjithësi, për gjithë listën, që e shpavur nga ana e PD-s, po në veçantë edhe të koqës, që janë njënë personalisht, që të gjithë. Ata element që janë shpallur si konkurus në listën e PD-s. Unë veqoj si kontributëri Seljana. Ervin Seljana. Eshtë një kontributë me gjithë se ka patur probleme dhe kundështime edhe kur garovi për nga ana e për kryetare e Rinisë PD-s. A i asinë u detoroj. Ka punuar dhe ka denoncuar mbjellën e drogës, krimin në pushtet, pa frikë, dhe ajo që është më kryesore, ka arritur të krijojë një pjekuri për moshën e tij, ka një elekuencë me elektoratën dhe një afërsi, për cilën është për të admiruar. Për pjesën tjetër, unë nuk kam në një koment që kundështu të shi, sepse faktikisht ajo është bërë fakt dhe
nuk është momenti për të kundështuar. Profesor, njerëzit me ndërmendës me Elbeson Gjelson. Më thonë, e tha profesorit që dhe trajneri ka ecë në futboll, 22 lojtar, trajneri në futboll, por 11 duhet futboll. Sigurisht. Dan, ose si e pasë, se një tjetër shkon më lartë. Dhe e ka fjallin gjithë më prezentatorën e për këta, për kështu zotë. Zotë i Basha duhet të prisë e brejë sa ata të shkonim me Mërshila Ndokë, zotë, pasaj të vendosë e shkonë bërë? Shiko, duhet të... Shiko, duhet t'i largohemi me militantizmit, duhet gjithmonë të flasim me syrin e mendjes, me arsye, janë kontribuz, të kryosh profili, kanë 25 vjetë një qerek shekulli që kontribuojnë, edhe do të kontribuojnë për sëri. Janë sigur gjithë këtë, ko nuk mund t'i flarish, nuk mund t'i lash jashtë politikë. Janë, kanë profili, nuk është kollaj të kryosh profilin të në politikë. Kemi listë në Tiranë. Marë, jo, unë desha të ndale pak tek të përndjegurit. Jo, e di që më thëmë se të përndjegurit. Se që listë në Tiranë, kemi zotin Pampuri, zonja Pampuri, që është një nga së dojnë me ekselente, persekutua, është rikëtër, zotin Basha Kamarë. Pa, jo, se këtë një shumë. Asë një këshu si pjesë mashtë të qatra. Të qatra, po. Zonja Udina Ajdari është një nënë mërkullusme, një familjarë mërkullusme, një studente që ditë sa gjua, që është amerikanë, në pasaportë amerikanë. Vim të zotë Jalim Kosova, që është një njeri që ka kontribuar. Tani, për në të redoke, në tjera. Shiko, absolutisht që si do që t'ishte ban, lista do t'kishte kontestime. Si do që t'ishte ban, do t'kishte kontestime. Më kujtojt ajo thanje e Solomonit, një filozofi grek, në lidhje me martesën, si do që t'bësh, do pëndosh. Edhe lista... Neqë, unë që... Ndikoj... Aqë, si pas me një tim, gjithmonë për të mirën e djathës. Për gjithmonë, nërsa, në lidhje me përfaqimin e përndjekurve. Përndjekurit kanë 25 vjetë që votojnë të djathën, kërësisht që është drejtu nga partia demokratike. Zoti Basha në Amerikë dhe këtu deklaroj se 10% nga deputetet do t'jenë nga shpresat për njëkurve. Njësur nga kjo deklarat për faqësusit e për njëkurve politik dërgun listat pran partijës demokratike. Dhe nga këto lista asë një nuk është fut në listën fituse. E këtë janë për të moralizohet. Ka dhe të tjerë si të moralizotin. Në takimin që kam ba me kryetarin e Partisë Demokratike para sa kohësh, i sugjerova Zotin Gurakuqi, Agron Gjokmarken, Agron Tufën, Mark Markon, që do t'ishte nërë me qenë në parlament. Të moralizotin, ishte vajza Dine Fratanit, që ka kryu studime për jatë, e cila mori të gjitha përfaqësit e shoqatave e mbështetën. Po kështu, vajza dhe djem me doktoratura, me dy fakultete, dhe asnjë nuk u fut në listë. Me gjitha të nuk është se nuk ka, është Lorenç Luka nga Shkodra, është Isuf Qela, është Isuf Qela, e që li ka qenë në kampin e internimin, është Talibeja, ka zonja Pankurisë. Unë po them nga lisa që i qurë shëqata. Se këto janë të detyrum me qenë më nga kornizës partisë. Ndërsa, kure qojë shëqata, janë më të lieshëm. Shiko, zotë Talibej ka qenë i internum, është, shiko, unë nuk po them që ti vem këta se janë ishtë përndjekur politikë. Po t'i vend të adhjem sepse i blëtsojnë të gjitha kriteret që kërdojnë koha. Janë me tituj, me doktoratura, janë me gjutëfuja, kanë maru jashta dhe mërana. Zoti Sucela, që më ka shtu shumë dito. Nuk e di si... Unë përtem dhe... Unë gjukoj që sido që të bërë për përzgjedhën e kandidatve, shoqëria shqiptare, veçanarisht, për Gaja dhe gjithë kravit jashtë, janë bërshri qytetës të përndikur dhe politikë. Dhe në këndvështrimin tim gjithmonë
është them që jo se s'ka patur element që janë futur në, edhe nga partitë e tjera në, në, në kuvendin popullor dhe kanë qënë përfaqësues të denjë të shoqëratës dhe përndjekurve politikë, por të pak të si që kuptova unë zotin Simon, nga lista që shoqata i ka përndjekurit, nga përzgjedhja që ka bërë Luzin Basha. Po kështu edhe për tre element që them unë duhet të ishi shikuar në qikë me me kujdes, qoftë për zotin Patozi, për Boden edhe për zonjën Topalli. Sepse nuk gjykoj që këta nuk kanë qenë më të mirë se ata që ka zgjedhur. Do të thonë po të kenë nivel më të lartë ata që janë në listë sot. Dhe këta që ndrojnë më poshtë, qoftë nga niveli, qoftë nga kontributi që kanë në PD, ata leti një nënda, se s'ka ashtu, leti hapi një frumë të rëtë. Më përë dikush se profesor, thotë, a Pyetë profesor, nga ka menduar që Mersilla do të shkonte ndonjëherë me Çepelin? Sepse hiqet si profesor të prezantuar dhe flet. Po pse merr rastin e Mersillës? Po ke tjerë, ke ata dy që ikën nga Partia Republikane që shkuan. Që e liceu në Bashkë. Pastaj çfarë sigurie ke ti tek do aleanca? Po kontratë, morale, verbale, që kush dyshon grupin parlamentar, do të dorëzoj mandat. Shikoj. Po. Për veri sa këta i kërkun partijës demokratike, unë du kaq deputet edhe jam me ju hi, futem në siglën të uj, në rrasë që këtyne ju shkelet pak interesi, të jemi këtu në qotë se ata nuk do të shputën si që janë shput të tjerët. Nuk besoj. Nuk besoj, sepse... As du qotë si që thoni ju. Po, eksperienca të rëgën këta. Në qotë se këtyne ju shkelen interesat, ata... Unë dykoj që ka patur asjet të tjera marrore që Zoti Basha ka qenë detyruar të zgjedh këtë. Sepse këtu, në qoftë se do të themi për shembull një lloj shau, mendon lëvizit i mendon ai që i bën. Po si duket këtu ka qenë një lloj dami i detyruar. Me për lëvizë me detyrim personatim. Detyrim personatim. Por sidoqoftë jetë PD-ja ka patur potencialisht mundësi për të zgjedhur shumë ekipe, shumë ekipe. Këtë e mund djerë i qine ekipe dhe e ka qenë. A i ka zgjerë në profesionale. A i mëndon që të fitore. Me gjithë atë, riskun e ka marrë, ne unë për vetë timi ju rëjtë. Këtë e mëndin e të kemë, sepse dua që si që kemi këtërjezë, si që kemi ndjekur të qada, si që kemi ndjekur për dërë, dhe dialogojmë në të. Unë pra thashtë që lista ka marrë fonë dhe ka nevoj për mbështetje, ka nevoj t'i urojmë suksese, kontestimet e mija i thashë në lidhe me zonjën të pavit i ka rabu, në lidhe me dozën patozë, dozën bode, në lidhe me shkresën e të përnjegrë, është pak kuptim që mos tjetë të moralizoti në përkajsus, apo zonja fratë, zonjë shfratër. Zonjë shfratër i dhe të përmosë, se Luzin Basha për hitë të vërtetës, me shumë atur të kape që janë mitë 30 vjeqë, sepse edhe nësa është logu politika, dhe nuk më bando fjallë, mund të këtë gabuar të këtë zotin Andoha, po ja që... Ta që... Nuk e disë si ke mendimi. Mendimi më shky që si stadës një, kjo alianca, ndoshtë mund të jetë edhe një aliancë fluide, nuk e sa nuk është aqe si gjithë. Unë njëroj që ketë jetë gjatësi. Ketë jetë gjatësi, se cila palë dhë tjetë ketë objektivin e fitores, se sa objektivin e fitores si individ. Si individ. Pra të ketë objektivin që të fitoj mentaliteti i gjatë. Ose du të kishtë vendosë të gjithë, deklaroj që nuk do t'i vend kryetarët e partive. I ka dhënë Muslimu Rizi që i persekutuar. 67 vjeta i ka dhënë nga familje. Ka dhënë Muslimu Rizi, ka bërë shumë mirë. Ka dhënë atë të Gjirokastrës, ka bërë shumë mirë. Po, ama ka dhënë me... Ka dhënë me Ramiz Qopën. Ka dhënë me Ramiz Qopën. O pyte, o vendosit fitur. Si do qoftë, këto kanë të mundësi. Unë nuk mund të kuptoj. Unë nuk mund të kuptoj. Unë lisën e Vlorës nuk mund të kuptoj pa ndryshim Mehmetin me të në tretën. Po, për të shikosh ato djemë që ka bënë, ose ato vazhë që ka bënë, janë nga familje më të më dha të persekutuar në njëtë, që të zirës ka pas me vogla nga 12 pjesar familjes të burë, në një internet.
Jo, unë edhe herë dhe nuk do të unë nuk por Basha është mundua që të gjithë ata që janë aktivistë. Për kërës pra, edhe qëtë se lista e Blorës është me këto persona që thoni ju. Se në mata i së familja, atyre s'ka, nuk ka s'farë tjetër të bëjë, zoti Basha. Gjithë atër numëri i deputetve në 120 e gjithë. Kjo edhe të ka të pesë, që për dhe e streguar edhe normalë, nëse. Bi 90 në fitoj që kërë të votë. Shukë, në kërë të të shkot? Në këtë mes, unë gjukoj që zoti Lëvizim Basha do të ketë prioritar gjatë rrugës për të qeverisur, për të plëcuar të bosh leqe, për të cilat njerëzit nuk është të thënë si fëtoria ka hapsira sa dush, por unë mendoj që zani tyre do t'ishtë një zani fëqishë, në qoftit të rizotit, por hapsira ka sa dush. Do t'a liberisha i statin tja, një komendu. Se liberisha ndaj vendet 7, ndaj vendet 12, se liberisha është se liberisha i pasë dhe të sushëm. Po, a një s'ka për Lëvizim Basha që themi neve që ka bërgat në zemi? A një Lëvizim Basha ka bërgjë një listë, duke më nduar fitus, sepse a një ka vërë asë burin e lamrilis. Sigo, për mund ka ka buhë, për mund ka ka buhë, sepse a i ka familjen e vetë, a i ka familjen e vetë, ka kontributin e vetë, është ndër studentët e dhjetorit, nuk ka që të kontestohet, të arshëtohet, jo po është dhëndri i Berishë, a i ka familjen dhe, ka familjen dhe. Se kam një amarë, e kam vërburin, një amarë bëri unë, kam folu, shumë dignitos. Po shumë dignitos, ka kontribute. Nuk ka dasu vetë, unë nuk ka të kërë. Nuk vetë nga kërë. Ashtë tjetër e, qëtë se... A ju një amë në të dëfët, unë ka kontribute. Ashtë vetë në dushima jo. Ka kontribute, jo, është një djallë fysnik. E kam për këtë një skruj, se e pasët në patë në gazeta. Lëvizim Basha ka dalë edhe një qikë, i sforcuar, ka bërë të gjitha për nuk e pasë këllaj, zoti Basha, që ka pasë këllaj. Ka qenë e ka kalun letë pa gjumë. Por, mendimi më shumë, nuk e di se si është vepru me krimin e listat, a i dutë presidenti i shtetit bashkume ka këshiltarët e vetë. Ka qitartë, para se me dalë në... Po, Basha ka dalë një asë qaj, sepse zërëndë në një përlejtë gjitha dumës, të gjithë këta vazët, edhe pse përvlidheshin e bëtë qita mundë në rrisin deputet, zërëndë i Basha është ruaj të u që të mos anatemohet shumë me atë që kishtë arë. Shiko... Për thëmë të vërtetë, sepse do të bashkomi... Nuk ka qenë e letë. Do të bashkomi me gjithë, ato që thëmë gjithëza, njerim që përdojat nuk i ka dhenë. Nga zërës ministrë Brëndës, nga dektori Shikur, nga të gjitha, tani, ashtu, si të konë Gjergjezë. Gjergji, unë le dzovë artikullë, Gjergji nuk e ka artikullën në lidhje me Gjergjin si personë. Aje ka me Gjergjin si personë që... Jo, nuk e ka, Gjergji e ka pikërishë me këte që thasë. Ja, do të temi se me këte që thasë me lidhje... Po, ti që të akorë që të avinde e mëndanë, sepse... PD-ja e mori nga gazetari 55-ës planin e Filip Peks, e vuri zëndës ministrë të Brëndësën. Ka shumë njëse, ka shumë lëvizje për nga PD-s, që ka gjithë mundësia. Një dhe dalë të Filip Peks aso tjerë, dhe një sakriperisha e janë dhe e këtë kështu. Sepse vemi të kinderesa dhe njështë. Të janë momente, o jam i sigur që Peka dhe vlezit Peka kanë kontributet të këtë, e onë dhe isha shumë i knaqën që nëse do të kishtë vu avenirin për deputet. Për e që ne e kemi të abonë, edhe avenirin gjithë. Po ka që ka që një qëtë? Sigurisht, që nuk mund vijen të gjithë. Onë dhe mund ka avenirin. E onë dhe isha knaqën që të kishtë vu vetën. Avenirin Peka se sa të kishtë vetën. Se ka që ka e shkretarë. Po, janë të qastit, ata jam i sigur që do të kontribuojnë, si shkanë kontribuojnë. Kemi një listë të lejës e cila është Aldo Bukçi, por për Zokaj ka folu me shumë sportivitet, me shumë ashtu dhe pse pranova që të vija, për të dhe një shumë tjeme, se a je dinës, se a e këmë vetën i pesë, ku 6-7 deputet ka një listë lejës. Është një gjithë një mirë për Zokaj? Për Zokaj, faktikisht, kam bajtër një qëndrim shumë parimarët. Gjatë gjithë kohës, edhe kur PD-ja ka qenë në qeveri, kishte rezerva për qeverisën e PD-s, ashtu si kurse aji gjatë rrugës pa që kjo qeveri që është sot rilindja,
ka patur shumë boshllëqe dhe shumë të meta. Në unë kam ndikur me kujdes të gjithë. Kush është Marku nga Prexoka? Se me këta presori, dua të sqaroj sepse unë takoj me këta njerëz. Për të dy kam respekt të veçantë. Edhe për Markun, po këta kanë vajtë. Edhe ka dhënë presor për Markun se ka disa emisione televizive që disa njerëz, si Delta Televizion apo tjerë që janë industri, se janë ata që punojnë në opinion, që kanë kurnizuar disa njerëz, me disyrë edhe Marku, që të thonë të dalin tek qëllimi i emisionit tyre, në fund dalin tek Edirama negative ose pozitive. Ndoshta ai Lulzim Basha i strembur kësaj për të përsëritur kjo aftë. Sepse edhe kita duma ka një katin në të ura, se ne, kur dhe gritëm, që kishtë përsëritur pozitive. Onë, mendimi im është kjo për këta të dy janë intelektual, zogë është I menqër, por nuk duhet jemi të qartë të themi gjanat ashtu si qanë. Nuk, nuk kam shumë konsiderat për njërzit që kalojnë, bëjnë kërsimet pindarejke, sakte i sane. Nuk e vëndëshim të? Absolutisht, për zogaj. E vlerësoj si intelekt një këshiltarë i Zotit Basha do ishte shumë mirë, me të vërtet që kur e ndigjon, nuk mund t'i vesh një presi t'i heqish, arsitimit t'i. Mirë po, kur bën një vështrim të mëteshëm, shef në vizit e ti, herë këti, herë ali. Një liu duhet këtë që ndryshme. Jo interesa personale. Ka qenë protagonist në 21 janarë, në fakt. E kërish, kështu që Martë Marku ka një linjë. Një linjë, po. A, një linjë. Nuk është të thënë që unë duhet bësqesh për bësqesh, unë duhet edhe të kritikojë. Kemi darë një bilansa, kemi në rrugës, se gale partijë demokratikë e rrugës, të cilë edhe duhet të kështë fituar. Unë me nëjë që kalanë e kalanë njështë me plera. Unë, për edhe në time, nuk mund të imaginoj lezhen pa Agron Gjek Markën. Nuk mund të imaginoj pa Mark Markën. Shiko, nuk është, shiko, të gjithë kanë qenë pjesë e administratës. Të gjithë. Jo, ka rënë tani freskë të hama. Agroni, do sta tek po Agroni. Agroni, ne kreshëm u kujtuar është në listë i parë Aldo Bumbulli. Ne kemi patur të deleguar në njësia trekte, është një intelektual që vjen nga shtresa e përndekurve politikë. Aldo për mua është zot një dhe e meriton, ka nuk e bën këshim me emrin e tij. Dhe është nder edhe për shoqatën. Absolutisht, po vetë për dëmi që është në atë sa gjithë. Po ti lumton, çu po të prindikun politik, janë po pasi shumë ka vetë shumë kushe dhe janë po, është prandaj tur vërsu, prandaj tur vërsu i PD-s, zemra e PD-s. Është po lajt të themi që janë votues kështu kështu të PD-s. Ka një sipër, po duhet të vërsu. Duhet të motivosh. Ata motivojnë për ta shohin të moralizotin aty, apo një vajzën e dinë të fratarit aty. Ka shumë elemente që nuk do të mund t'i futë. Nuk duhet vetë mund të konkuron dhe si partinë në fundë. Nuk duhet ordinancë. Nuk duhet kemi një ashtim të tjilë, pas ka nga qojë votër. Nuk duhet që përdera pas ka njësë ka shumë bërë. Që nga si Brazil një futbol? Po, një të basa një më djetë të futbol. I urojmë qitore Brazilit. Të ndërruar të diskusë si më studio me sotin nga profesor Simon Tek njeri që fjallë atia më ndëron studion, ndëron të mëshia hakun, ndëron për sekundarit politik dhe dhe. Edhe unë bime shumë knejtësi në shpintime, që është të mëshia hakun. Në të thandeoj, zotë këti, unë të kam dhe në siklet, sepse do t'itë në sajrë kam profesor ndëruar të marë ty për të balëvaquar me këta. Thandeoj të që. Thandeoj të shkusë, thandeoj të mëndë.